vi qenë shkup, ka qenë një pritje shumë korrekt nga kryeministri Zaeve, falenderoj shumë, samiti i digitalizimit dhe gjatë ditës atje kom pas takime me homolog që kanë marrë pjesë veç e veç, dhe një kosisht me komisioni e Ilhane dhe profesusën e larë, pra të BES, zoni Mogherini. Raporti është me evidencë progresit, pa jo që është konkrete që na intereson ne, është liberalizimi vizave, edhe besoj që në javë që vinë, pra të të marim konfirmimin për liberalizimin e vizave si Kosovë. Qenë kështu, edhe nga bisedat që kom pas vetë, pra Kosova e ka kalu atë mesataren e kërkume për liberalizim. E ka të kalume, por procesi nuk ndalet, puna nuk ndalet, do të kemi edhe një vlerësim tani në maj, pra edhe një herë do të testohet gjendja, do të shihet, po une e kam bukur sigurt, bukur qartë, se në javë që vinë do t'i konfirmohet Kosovës vendimi për liberalizim, nga një deputet e kuvendit, pra që t'i përgjigjen kohës. Kjo është një, po e quja është një përgjigje për etapën që dhe njemi. Edhe do t'ishte mirë që të ndohë, kur do të ndohë dialogu final, u me ndojë sa konsumu këtë dialogu e egzistu, si e shini, nuk po jep mo produkta, efekta, pra është një farë ushtrimi që s'po jep rezultat. Për të hartimit të statutit, në përputhje me marveshjen e Brukselit, por marveshja e Brukselit, pra nuk është një diçka që vetëm Kosova ka vendosë mënyrët një anshme, marveshja e Brukselit e ka para pa që me në fund gjukata kushtetuse me dhonë lërshimin statuti i asociacionit ashtë në përputhje me kushtetutën dhe me ligjit e Kosovës. Pra, por këj proces ka fillu edhe tani ma nuk vlena jo ultimatumi.